Sidomos për pushime ditore, Dajçi ofron mundësi të shumta dhe të lërmishme, siç janë kryesisht sportet ujore, agroturizmi dhe trashëgimit kulturore. Fal një peisazhi natyror mjaft të pasur dhe një hapësire përmes së cilës kalon në 16 kilometër lumi buna. Shumë sporte, për shembull sportin e kajakëve, sportin e notit, gara ciklistike, duke përshkru rreth 16 kilometër gjithë vijnë e bunës që e përshkon. Sportit gjuhëtisë, peshkimit, njërë të ligjshme, sepse ne këto na kena shumë probleme për të pa ligjshme, po për të ligjshme është një vend tepër i veçantë. Problemi është se këto pasuri ka nevojë të promovohen më mirë dhe në mënyrë sistematike, por për këtë kërkohet ndihma institucioneve qendrore. Pika parë duhet që të ketë edhe një mbështetje financiare për promovimin, për riabilitimin e zonës kryesisht të kësaj vi që përshkohet për rreth 16 kilometra, e cila duhet ketë një buxhet caktuar që të pastrohet, mirëmahet, ketë në funksion të kësaj gjoje, po për shkak se to burime mungojnë edhe kjo zonë pastaj vjen me të pashvillume dhe bimësia e egër bën punën e vetë dhe e bën pa mujtë në lëvizjen për gjithë këti segmentit. Darajati thot se duhet sqaruar nga Ministria e Turizmit fondi për shirqen, që është deklaruar si i përfshirë në 100 fshatra turistik, ndërkohë që edhe kisha shirqit dëshmie pazëvendësueshme identiteti me 1500 vite histori, por rrezikon të shkatërrohet, ndaj Ministria e Kulturës duhet të ndërhyjë sa më parë për ta mirë administruar. Aty është një monument i rëndësisë veçantë dhe njerëz papërgjegjshëm, po është duken shumë elemente që nuk do i rikthehen ma kishirgjit për shkak të ndërhyrjes në vareza, duke bërë vareza drejt apo krejt afër e objektit cilja është me shumë rëndësi për arkeologjin, por dhe për historinë asaj kishe, por për shkak se njerëzit po ndërhyjnë duke bërë vareza masive dhe kjo e dëmton krejt si monument edhe ekzistencën asaj gjoje që ka kamet. Përveç avantazhit që ka afërsinë me qytetin e Shkodrës, në Dajçi gjatë verës vijnë për pushime rreth 3500 emigrantë të zonës. Ky fakt e bën të domosdoshëm koordinimin më të mirë për zhvillimin e turizmit në këtë hapësirë mjedisore mes bashkisë, zonave të mbrojtura, bordit kullimit dhe drejtorisë monumenteve të kulturës, pasi të gjitha këto kanë detyrime në këtë zonë dhe jo t'ja përcjellin përgjegjësinë njëra tjetrës.